kur e dëgjoj zonën Balliu, artikulon, më duket, sikur nuk është antare e Partisë Demokratike, po është antare një partie tjetër dhe po ngre akuza ndaj leadershipit PD-s. Po ti ish tjetër ish mirë, po. Ti, ju më falni, donit konkuroni për postin e kryetarit PD-s. Paktën duhet na thuash se çfarë mendon ti se duhet bërë si kryetari i PD-s, pra çfarë duhet ndryshojmë PD? Dhe nëse ke akuza direkte, më fal të mbaroj, akuza direkte ndaj kryetarit PD-s apo lidershipit bëhen akuza me fakte, sepse akuza në ajër që është i lidhur me krimin, ka bërë këtë, po nuk u cilësuan, janë njësoj si akuzat e një kundërshtarit partisë. Nuk ta thua ashtu sepse duhet më kesh ndjekur në profilin tim dhe ke parë qartë që gjitha akuzat e mia kanë qenë provuara mbas fakteve. Në rast të dytë, për të dhënë një alternativë se si PD-ja vjen në pushtet dhe bëhet fituese, pa diskutim që duhet hapet gara, dhe unë pa diskutim në moment caktuar do shpalos programin tim, dhe ato do ta bëj përballë demokratëve, jo përballë ju të nderuar. Po pra, po cilat janë pazaret që ka bërë Sali Berisha? Se ju thot ka bërë pazare. Pazaret që ka bërë Sali Berisha janë të shumta, përsa kohë Partia Demokratike ka 13 vite që është në opozit dhe familja Berisha vetëm pasurohet. Po, kur e thuan publik duhet ta thuash me fakte, se të përgjithshme mund ta thot kushdo tjetër, po një antar i Partisë Demokratike, një kandidate për kryetare duhet i thot faktet. Pra cilat janë faktet? Se fjala pazare është e përgjithshme. Familja është e përgjithshme. Faktet për çka kam akuzuar i kam bërë publik në profilin tim, ju nuk më keni ndjekur, kështu që nuk kam çfarë them. Po të vetani. Edhe zoti Saliani, që është më i deklaruar i kundra Berishës, nuk thot do ta çojë çështjen në gjykatë PD-s. Alesia në ndryshim thot unë do ta çoj në gjykatë. Se përfaqësoj Alesia Po në gjykatë kjo ka drejt veja. Patjetër, nëse është vetëm për këtë punë për të shkuar në gjykatë. Po them diçka që të përvicoj që të betonet. Nëse do që ta kritikosh Berishën dhe ta nxjerrësh në dritë të keqe, duhet të kesh profilin për ta bërë. Në 2003-shin, kur Ilir Meta ishte kundër Fatos Nanos, kishte një kundërshtar, kishte shumë kundërshtar kur Mehmetës, në PS u hap merrni formularët bëni kandidat. Shkëlqim Meta. Dhe shkoi dhe doli dhe shkëlqim Meta atje për ta parodizuar procesin. Po kjo ka qenë proces 35 vjeçar. Ura mbutkat e sa liu e të gjithë. Jo, po pra. Këtë se ka vënë njeri. Kjo thot vetë mendoj unë thot. Po pra, tani problemi është që e parodizon. Jo, e keni gabim, lutem ju jam të më lejosh flas se kam dhe vështirësi se nuk jam në studio. I ikim këtij momenti se jemi ikëm në një krah krejt tjetër. Alesia, turoj që të zgjedhësh kryetare, ç'a më thon? Turoj me zemër. Tani një sekond, nuk e mendoj unë. Atë statut e kanë votuar 10.000 antarë dhe 5.000 delegatë. Kështu që nuk e mendoj unë, është e shkruar dhe propozuar nga demokratët dhe nga vetë Berisha. Kështu që unë thjesht po zbatoj rrugën juridike në pjesë të rrugës demokratike që na ka ma jap mendimin se si do e ndryshosh Partinë Demokratike, nuk po më interesojnë. Ato do ta shpalos programin tim baton, ju tek ju. Mirë, okay. Në rregull. Jo, në rregull, s'ka problem. Unë mendoj që ti ikim këtij momenti, Alesia faleminderit, unë të urojmë të bësh maksimumin e mundshëm. Po ne me që kemi parë në këto 3 vjet, pse ti themi këto gjëra, se ne kemi parë grupe armiqësore të panumër të gjitha që dalin nga doktorje, po edhe nga grupet, nga partitë e tjera, kjo është Shqipëria e të gjitha dhe ti me moshën, me forcën, me këto të gjitha, përpiqu me të gjitha mënyrat, po të presim dhe datën. Faleminderit. Yllit falenderoj. Faleminderit. Tani, edhe njërë të ideja pyetja se përse në Shqipëri forcat e reja, si që ishte Qorja, po dhe të tjerët nuk kanë sukses elektoral. Dhe është opozita në këtë rast e blokuar, shpesh e themi këtë gjë, opozita e blokuar me ato mjetet që përdor pikërisht Edi Rama. Ai ka pushtetin, ka opozitën. Se kjo është gjendja, këtë duhet, këtë unë kërkoj të dim përfundimisht. Ta vënd që pikë pyetje këtë përfundim njënëzore që partitë e reja për shumë nuk kanë sukses. Po sepse, për këtë arsye që thamë, për arsyetimin që thamë, unë kam këtë arsyetim. Një parti kundër të gjithëve, arriti që ndërrohet në parti parlamentare. Sigurisht, mund të ishtim
më të suksesshëm, pra më duket ndryshim cilësor. Unë mendoj që populli shqiptar në maj të 2025-s i ka marrë në provë, i ka marrë në provim partitë e reja. Se populli shqiptar është djegur nga lloj-lloj aventurierësh në të shkuarën dhe meqense i ka djegur qulli, si thon, i ka fryrë kosit. Kështu gjitha partive të reja u ka dhënë ose një mandat ose dy. Dhe u ka thënë, pa të shohim çfarë do bëni ju me këtë mandat. Çfarë do bëni ju? Dhe unë jam shumë krenar që Lëvizja Bashkë ka marrë notën 10 mbas zgjedhjeve. Me seriozitetin ton, me faktin që kemi qëndruar fjalës tonë për listën e deputetëve, me mënyrën se si e interpreton funksionin e deputetit Redi Muçi në parlament. Partitë e tjera kanë ngelur në klas, sepse janë zënë, mos të kujtoj historitë me teza dhe medaja. Pra nuk është faji i popullit që e krijon besimin me ngadalë. Sigurisht me ngadalë do ta krijoj, sepse është djegur shumë në të shkuarën. Prandaj është detyrë çdo partie të re në këtë rast që të ndërtojë reputacionin e saj. Ne po e bëjmë shumë mirë. Kjo është analiza që unë bëj. Pastaj ka faktorë që janë kundër një partie si Lëvizja Bashkë, ka sa duheshme, është qeveria në radhë parë, është oligarkia në radhë dytë, është sigurisht edhe opozita e vjetër. Sepse kur po vija këtu ju i bëra një pyetje vetes. Se sigurisht, Sali Berisha nuk e ka vënë Edi Rama në kryet PD-s. Dhe Sali Berisha është në kryet PD-s pavarësisht Edi Ramës. Po bëjnë një pyetjen vetes. Sikur ta kishte në dorë Edi Rama, të vizatonte profilin e një kryetari të partisë më të madhe të opozitës. Çfarë profili do të kishte ky? E them se do të kishte Edi Rama në dorë. Do të vendoste një njeri që ishte i dyshuar për korrupsion dhe i akuzuar për korrupsion një lloj si Rama. Do të vendoste një njeri që ishte autoritar një lloj si Rama. Do të vendoste një njeri që sulmonte institucionet e drejtësisë një lloj si Rama. Do të vendoste një njeri të izoluar ndërkombëtarisht, do të vendoste edhe një njeri që nuk ishte asnjë aspirat për te vendit dytë. Tani, unë nuk po them që Rama e ka vendosur Berishën. Rama e ka gjetë Berishën. Po i përshtatet aq shumë sa që është një lloj si ta kishte vendosur, pra nuk po bëj teori konspiracioni këtu. Nuk po them që Rama po bën çështë mundur që Berisha të qëndrojë aty. Po them, sikur Rama ta kishte në dorë, do arrinte në të njëjtin përfundim siç ka arritur Berisha me forcat e veta. Ky është thelbi i gjës. Ky është thelbi i gjës. Tani do presim zgjedhjet e ardhshme për të kuptuar ku do shkojë opozitarizmi. Jam plotësisht dakord 100% me ty, po e di pse po qesh shumë vite më parë kur unë bëja gazetën Baton dhe ra Fatosnanua brenda këta gjetën krau i Berishës, se nuk e di që do bënte Fatosnanua, e the bukur ti që do bënte Rama po ta kishte në dorë. Po kur e kishte Berisha mua më kujtohet, Baton është shumë e bukur, tani gjetën një njeri këta. Ranë burg Fatosnanua dhe gjetën njeri për kryetar të Partisë Socialiste. Bile më kujtohet, po i intervistova unë atë, i dash dhe një kravatë kineze unë, kur ishim në kinë me shullakun e këto, kishte kravata $1 shë me shumicë. Edhe u beha i pashmi, ku regullua aty të gjithë dhe doli. Unë kam parasysh se si e zgjidhte Berisha kryetar në opozitës. Po ndosha një lloj e zgjedhë Rama. Nuk ose zgjedh Rama. Intervistova unë atë. Por intereson ky lloj profili, këtë po them. Harova emrin se tani ka kaluar shumë vite, U gjenta ai se nga u gjenta, o nga Rogozhina, o nga Peqini, o nga po më duke nga Kavaja. Një njeri erdhi aty, i rumbullakët pak, i rumbullt.